Ilir Meta kërkon frymë të re në parlament dhe qeverinë e ardhshme. Në takimin me të rinë nga Fieri që studiojnë në Tiranë, kreu i LSI-s kërkoi ndryshim të jetës politike të vendit. Unë besoj shumë të rinë, për LSI-n dhe për mua të rinë janë të parët dhe jam i bindur se së bashku do të arrim vërtetë që ne të japim vendit ton një generat akoma më të sukseshme të re në politikë si qeni ju. Kjo është e vetmja rrugë për të ndryshuar politikën, për të shpëtuar jetën politike të vendit bindur dhe jam i sigurt se ne do të arrim të gjë, që të sjellim një frym vërtet të re në jetën politike të vendit, që në parlamentin e ardhshëm, në qeverisjen e ardhshme, edhe kudo. Duke apeluar për përfshirje më të madhe në politik, Ilir Meta kërkoi që të rinë të ndryshojnë të ardhmen e vendit. Potenciali më i madh është rinia, dhe ky është i potencial që nuk duhet të flej, po duhet të zjej, duhet të ndizet, duhet vërtet t'i japi një dinamik tjetër të ardhmes së Fierit, të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Për Metën, lëvizja rinore për integrim i jep frymëzim politikës shqiptare.